Mirë do doja që t'i njoh miqt me tematikën. Sot Ida do të flasim për festat në natyrë. Sa të bukura janë festat në natyrë. Shumë të bukura. Ke qenë e ftuar në festa të tilla? Kam qenë në fest të liçenit të Farkës, se kemi e bëm atë lokacionin e liçenit të Farkës, e bëm shumë shtuat elemente pra, patjetër. Aty sepse edhe për piknik është ideal, por po flasim jo vetëm për festat të zakonshme, por edhe për festat të rëndësishme. Për shembull, një ditëlindje, fejes, martes, baby shower, ndoshta diktuar paksa edhe nga situata, prej pandemisë, dhe kam parë aty festë ditëlindje dhe baby shower. Që të gjesh ambiente të cilat edhe nuk kushtojnë ide, të gjen një vend të bukur në natyrë dhe organizon diçka. Do t'japim ide se si mund ta bëni këtë fare thjesht edhe vetë. Ky detaj këtu i gjetheve të thata është një trend i kohëve të fundit, që përveç se lidhet është një trend, lidhet edhe me stilin e vjeshtës. Mund të prezantojmë këtë këndin këtu, i cili do të ishte shumë i përshtatshëm për një ditëlindje ose një rast fejese, ku elementët siç mund ta shikojmë janë këto gjethet këtu, edhe ngjyra është e tillë që përshtatet me stilin e vjeshtës, ku elementin e gjetheve të thata e gjejmë edhe këtu. Përmendim dhe grurin, që është një element shumë i përdorur së fundmi dhe për rastin e fejesave është akoma më i përdorur, duke qenë se për çiftet shuhet për simbarësi. Dhe mund të themi që në raste të tjera zvendësohet me tullumbace, ndoshta për festa kalamajsh. Shpeshherë që njerëzit i shikojmë të ulur nëpër tavolina formale me karrike. Kjo është një formë tjetër e tryezës, e cila mund të jetë për njerëzit që të ndjehen më afër njëri tjetrit, më miqësor me njëri tjetrin. Vlen për të përmendur disa elemente, ku është kashta, e cila është një trend kohëve të fundit. Gjithashtu karta që nuk mungojnë zakonisht janë të tilla që mund të shkruhet një urim për personin vetë, e zgjedh personi, apo nga ana tjetër është një formë falënderimi për personat të cilët janë në festë. Edhe këtu e shikojmë detajin e grurit dhe gjetheve të thata. Qirin që nuk mungojnë asnjëherë nëpër festat kohët e fundit, të cilat shtojnë dritat akoma më shumë, dhe një element shumë i rëndësishëm i cili shkon edhe me ngjyrat e vjeshtës ndoshta, janë edhe limonat apo frutat e tjera, të cilat kanë qenë së fundmi trendi i shumë dekoreve, duke përdorur limona, qitro apo frutat e tjera si portokallet, të cilat përveç ngjyrave japin edhe një rëndësi më të madhe, domethënë natyrës edhe dekorit të krijuar. Ishin vetëm disa elemente që unë kisha zgjedhur për t'ju prezantuar ju për se si mund të realizoni një event apo një festë tuaj në stilin e vjeshtës, por mund të ketë shumë elemente të tjerë të cilët mund të jenë me pa kosto. Stina e vjeshtës është një stinë e cila të jep shumë mundësi për të krijuar një festë apo diçka familjare tuajën. Festat e vjeshtës janë vërtet fantastike. Në fakt, në natyrë mund të bësh një fest shumë të bukur në çdo stinë të vitit. E ftuara në shtëpi sot është Fatildes, e cila ka bërë një fest të jashtëzakonshme ditëlindjeje. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Mund ta tregojmë. Suksese për emisionin. Faleminderit, faleminderit shumë. Më vjen mirë që kam njerëz bukur të cilët kanë bërë gjëra të bukura dhe mund t'i ndajmë këto edhe me publikun, me shikuesin. Ti ke festuar ditëlindjen tënde të 35. Pa. Me një fest fantastike, me tematik.
Të vogël. Shumë të vogël, në re, por shumë të bukur edhe shumë të madhe në jehon edhe në shijen e saj. Si fillim, të uroj të kesh një vit të bekuar edhe një jetë të bekuar. Faleminderit shumë. Unë përgjithsisht jam shumë e fokusuar te gjërat fare të thjeshta. Nuk më pëlqejnë gjërat që janë shumë të ngarkuara. Po gjërat e thjeshta ndonjëherë duan shumë shije specifike që të dalin shumë bukur. Meqense kisha për vjetor dhe kisha dëshirë që të ftoja miqtë e mi më të ngushtë. Dhe Ditelindja sa persona të ftuar kishte? 16. 16 në total. Mikesha të tua? Po, miqtë e mikesha. Jo vetëm vajza. Ditelindja orientova drejt vajzave prej tematikës që ti kishe zgjedhur. Meqense ju përshtat, unë kam festuar në një nga vendet më të bukura, po themi që ka natyra shqiptare, Kepi Rodonit, që unë preferoj dhe pëlqej shumë. Në këtë kuptim jemi të bekuar se natyra shqiptare është kushdo që na shef tani ka një vend pranë të cilin mund të improvizoj dhe të organizoj një fest shumë të bukur në natyrë. Qoftë në mal, qoftë në det, qoftë breg të një liçeni, të një lumi, apo nuk e di, kemi pafund resurse natyrore të cilat na e ka falur natyra dhe mund të shfrytëzojmë për të gjitha festat tona. Ti zgjodhe Kepin e Rodonit. Po. Kepi Rodonit për arsye të të themi të daljes ditëve të para të ardhjes së stinës verës, para pëlqeva që të kemi diçka në breg të detit. Pa. Në mal, po në breg të detit. Që do thotë doja diçka që të ishte midis malit dhe detit. Prandaj zgjodha Kepin e Rodonit. Mundësia dhe dërmiu, po Kepi Rodonit ishte pak më i aksesueshëm dhe më afër nga Tirana. Me qënë se dollëm nga një vit shumë i vështirë dhe të mbyllur, po thuaj se 90% të kohës, festa ishte menduar, u mendua me tematik greke, helene, përshka këta ambientit. Pra ju të gjitha ishi të veshura si perëndesha. Po. Perëndeshat helene. Po, edhe cunat. Edhe cunat. Edhe pak më vështirë për cunat. Po që bashkë me mikeshat e mia, kishim punuam, Ditelindja është organizuar, mund të themi, për 3 ditë. Ashtu. Nuk ka qenë një organizim që... Duke e mirë menduar. Detajet ishin të mirë menduara. Për 3 ditë jemi marrë vetëm atë gjë. Do të thënë, mund të them që aksesorët janë blerë një orë ose 2 orë para se të fillonte, po themi, festa. Isida është marrë me aksesorët. Pra, mikesha jote shumë e mirë, shoqja jote e ngushtë, Isida molla e Meri, që edhe publiku e njeh shumë mirë si një balerinë të shkëlqyer. Po, ajo u mor me aksesorët, thashë të lutem më hiq këtë pjesë sepse unë nuk merrem dot. Meqense për arsye që të gjithë të ftuarit që të vinin, meqense koha ishte shumë e kufizuar për t'u angazhuar, menduam që ti merrte dikush dhe kushdo që vinte të kishte mundësi të merrte një aksesor. Ta kishte të vënë edhe dekorin të dekorin e ke bërë me të ftuarit ti. Po. Ata nuk gjithë bashkë. Ata nuk erdhën gati thjesht për të shijuar atë që ishte përgatitur. Po. Të gjithë janë marrë nga një gjë të vogël. Pastaj festuat. Po. Të gjithë janë marrë me diçka të vogël. Çfarë të lidh? Pëlqen. Jo, më pëlqen. Do të thon pjesa antikiteti grek, mbështatej pak mbase me të gjithë komponentët ishin bërë bashkë për të zgjedhur këtë lloj teme. Po edhe shkuara jote si balerin, eleganca jote, eleganca e të gjithë të ftuarve, i qëndron të vërtet shumë mirë me këtë temë. Mund të them që ajo që ishte vendimtare, ishin, ka të bënë shumë komponente, do më thënë është veshja, po. Do më thënë ishin gjërat që unë veshja në gjitha në atë ditë. Do më thënë dhe kishin po, vendosur për temë. Po shpa, vështirë të gjesh një veshje caktuar për një temë që caktohet e kishim vendosur temën dhe menduam që ta linim gjërat e pastelit që të ishte pak më fleksibël, që jo të gjithë kanë mundësi që të përshtaten dhe të gjejnë veshje të caktuar, po. Po pasteli të hyn lloje të ndryshme të ngjyrash, po në një kolor që mos kishim këtë thyrje në e zeza e kuqe. Duja që unë kontrastet e mëdha, kontrastet e mëdha nuk i pëlqej dhe nuk më përshtateshin fare me temën, as me ambientin. Kështu që duke e parë nga ky këndvështrim dhe u gjendën gjërat u bën në moment fundit, po shumë bukur, erdhen shumë në harmoni të gjitha me njëra tjetrën. Ti ke organizuar një fest me miqtë më të afërt, ata që janë shpirti festës, ata që duan të gëzojnë, kërcejnë, këndojnë. Jo, unë kam një gjë, e kam organizuar festën, okay, me miqtë e mi më të afërt, po e kam shumë primare që kushdo që të vi në një fest, do vi për të knaqë, nuk mund të vi në fest dikush që duhet të bëj qokën dhe të vi. A i që duhet vi në fest, duhet tjeti përgatit të shpirtërisht për të knaqë. Po në qoftë se do të ishte një mik ose mikesha jote shumë e afër që
Nuk i pëlqen festat, nuk e kam ftuar. Nuk e ke ftuar fare, por ke organizuar një takim tjetër me ta. Jo, kafe në ditën e në vijim. A është e vështirë? Shpirti i festës duhet të jetë, më fal. Shpirti i festës që gjërat të dalin shumë bukur dhe të shijohen nga të gjithë, duhet të gjithë njerëzit të jenë të përfshirë. Nëse njerëzit janë të përfshirë, atëherë festat e vogël, e madhe, sido që të jetë organizuar, del shumë bukur dhe përçon mesazhe pozitive të gjithë pjesëmarrësit që janë të ftuar. Pra, sekreti në festën tënde dhe në këtë mënyrë tregojmë edhe për ata që na shohin, nuk është që të ftuarit të vinë dhe të mahniten me atë që është organizuar, por të gjithë të përfshihen dhe të jenë aktiv. Të realizohet gjithçka aty për aty. Ke marrë ti një agjenci që u kujdes për dekorin? Pa emër, thjesht, a ke marrë agjenci apo jo? Kam punuar, po, me një kushërinë time, okay. Me detaj, unë jam shumë detajiste dhe mund them që edhe ato gjërat e vogla, po thuaj se i kam ideuar dhe i kam bërë vetë pjesën e tavolinës që doja se zbën që tishte me korale, tishte me guacka, me këto aksesoret e detit, i gjeta vetë, i dyva vetë, gjitha bërë në sekundë fundit. I dash dhe ato dorën e fundit vetë e tavolina që këte dua kështu, këte dua kështu. Dhe pastaj, po, shkove veshë fustanin. Pa, u veshta dhe dolla në bukur. Ndërko, është e lehtë sot që të caktosh lokacionin, të marrësh një agjenci e cila kujdeset për arredimin edhe të përshtatet me të gjitha elementet. Po, të ftuarit duhet të përshtaten temës, duhet të gjenë edhe ata fustanin, duhet të gjenë edhe ata kostumin, duhet të gjenë edhe ata veshjen. Pra, si është kjo marrëdhënia kur dikujt në një farë mënyre edhe i imponohesh? Tani, disa gjëra bëhen, më thënë, është një loj bashkëbisedimi, apo po themi një ndërlidhje midis festës dhe të ftuarit, si të gjithë, jo që e din, po në një farë mënyrë unë ja u parashtroj, që kam qef që të ketë një tematikë që gjëra të jenë në uniformë, që kur bëhet diçka të bëhet dhe t'ja vlej. Të ketë atë harmoninë, të ketë harmoni. Jo që njerëzit nuk vjen në siklet, se njerëzit vjen shumë në siklet. Se duhet të gjejnë enkas veshjen. Enkas, madje një nga shoqet e mia aty më tha çam bërë, tha një orë para e gjeta fustanin, thosë s'po gjej. Pra, është ai stresi i paratendimit të një aktiviteti. Gjithë këtyre viteve, në përgjithësi, të gjithë ne kemi festuar, e jemi gëzuar në ambiente të mbyllura. Çfarë originaliteti të solli elementi natyrë, një fest në natyrë? Natyra ka specifikat të tjera dhe të jep një impact jashtëzakonisht shumë më të madhë se festat që organizohen brënda. Në natyrë, gjërat të rjedhin dhe shkojnë natyrshëm si që do natyra, jo si që improvizon. Kur festat bëhen në ambjente të brëndshme, automatikisht je i dedikuar ose ke qenë objektiv për të quar gjën drejt asaj që ti do. Dërsa natyra, në një farë mënyre të imponon dhe njerëzit që janë të përshtaten komplet ambientit se si që është, pra, jo se si do t'i ta bësh. Kështu që dhe unë ju përshtata komplet pjesës ambientit jashtë që këshim zjedhur me të gjithë komponentët për rreth që ofronte pjesa e kompleksit. Pra, pjesë e skenografisë dhe jemi futur brënda vetëm një moment. Jemi futur brënda vetëm një moment. Pas ishte ideuar nga ana ime, me qënë se ishte komplet e ideuar pjesa e parë dhe e dytë, që të kishim në pjesën e dytë karaoke. Kër organizohet diçka, unë mendoj dhe për elemente, si do nisi, si do zhvillohet, kush do jetë kulmi. Pa tjetër. Kështu që pjesa e karaokes, me qëse është diçka që njerëzit përshtaten në karaoke, nuk do të thot që t'jesh këngëtar dhe t'këndosh, apo të bësh. Pa tjetër, të bësh një performancë për çmim. Kështu që e menduam që po, karaokea është një pjesë që fut dhe këtë sensin e humorit, që edhe kur stonon, dhe kur nuk ditë këndosh, do të gjithë do jenë aktiv, po e bën më të këndshme pjesën e festës. Kështu që ishte ideuar që një pjesë fare e vogël ishte brënda, dhe mbasi i mbaruam këtë pjesën e vogël karaokes, dolëm për jashtë, gjithmonë për arsye të muzikës, me qëse nuk lejohet jashtë, u munduam që të kishim një pjesë të shkurtër. Pra, për vendin që ju kishit përzgjedhur, megjithatë kjo është shumë në varësi edhe ku zhvillohet festa dhe aktiviteti. Më the që, siç duhet të ndodhë, ka një program që ti e di nga fillimi deri në fund se çfarë do të ndodhë. Cilat janë ato elementët që të qenurit në natyrë ta bën shumë të lehtë që ti përfshije? Po, si që tash dhe më përpara, është vetë ambienti që imponon. Unë e kësha menduar për shumë, që shoqet e mia më të fëmjërisë, që kam më të vjetrat,
të tregoni një nga historitë më qesharake që ka ndodhur në fëmijëri. Dhe imagjino në natyrë, gjithë rreth në krah të detit, se detin e kishim poshtë, ishim lart, dhe tregoni histori nga fëmijëria, të cilat shkaktojnë batuta, humor dhe përplasen njëri pas tjetrit me të gjithë pjesëmarrësit. Fatilda, gjatë kësaj periudhe besoj ke qenë e ftuar edhe në festa të tjera, në gëzime të ndryshme, të cilat tashmë nuk organizohen më në salla të mëdha të mbyllura, por në ambiente të jashtme. Unë mendoj që ky ka qenë viti që kam eksploruar më shumë Shqipërinë. Pse? Sepse të gjithë kanë ndodhur me të gjithë. Po, me të gjithë. Malin, dikush ka menduar që ta festoj në mal, dikush ka menduar ta festoj në det, dikush në liqen dhe për këtë arsye mendoj që jo vetëm unë, por të gjithë ne, pak a shumë i jemi njohur më shumë me natyrën tonë dhe me çka na ofron Shqipëria. Festat në mal kanë një qasje tjetër, sepse ti do ndezësh një zjarr, do jesh rreth zjarrit, do vësh muzikë, mund të pjekësh diçka, kanë qasje tjetër. Festat në det gjithashtu kanë qasje tjetër sepse ti pas orës 12 mund futesh në det në varësi të atmosferës që është krijuar, po. Kështu që mendoj që kjo ka qenë gjëja më përqasja më e mirë dhe më e bukur që kanë pas paktën një pjesë e rinisë siç jam dhe unë për të vizituar dhe për të njohur natyrën tonë. Festa më origjinale në të cilën ke qenë e ftuar, sepse mjaftueshëm origjinale dhe identifikuese ka qenë dhe ditëlindja që ti ke festuar, por në gjithë eksperiencën e këtij viti. Një event që ndoshta nuk e mendoje se mund të organizohej aq bukur edhe në natyrë. Unë në fakt kam qenë në një ditëlindje po prapë të një shoqes time që ne e bëm në Shëngjergj dhe ka qenë një nga eksperiencat më të bukura. Në Shëngjergj, fare pranë Tiranës. Po. Është një vend i cili të ofron pafund mundësi. Me një zjarr dhe me një atmosferë rreth zjarrit, një kitar, asnjë lloj angazhimi i madh, mund të themi, mini angazhim, thjesht njerëzit ishin të gatshëm, të gatshëm po për të mbledhur dhe për ta shijuar gjën, kështu që gjërat dalin shumë mirë kur njerëzit duan. Prandaj thashë që shpirti i festës janë njerëzit. Dhe nëse njerëzit që janë të ftuar janë aktiv dhe janë pozitiv për ta shijuar festën, gjërat dalin perfekt kudo që të bëhen. Jo vetëm festa në natyrë, por edhe fest në udhëtim. Kemi parë këtë vit edhe fest në anije. Ato janë shumë specifike. Unë në fakt e kam vazhduar festën. Pra festa jote nisi. Nisi aty, po, dhe të nesërme në festa vazhdonte. Na trego për pjesën e dytë të festës. Nuk ishte të ndarë, dhe me thënë, e gjitha kjo ishte dhe si rjedoje të gjithë angazhimit të njerëzve, dhe thashtë ishin shumë pro të gjithë tëftuarit që të vazhdojnë të festa, ne më pas të nesërmen, kemi fjetur atë ditë të kepi Rodoni të gjithë, dhe të nesërmen një pjesë e mirë, kemi marë rrugën drejtë Vlorës. Kjo është avantajë kërë ke ditëlindje në verë. Në verë, kjo ndodhë vetëm në verë. Edhe në dimër, por në dimër është pak më vështirë, se nuk të deti që mund të dalësh ose jo, po. Ne të gjithë morëm një varkë, tek Marina në Vlorë, dhe nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 8 të darkës, ne ishim të gjithë në det. Pastaj ishte një pjesë... Kjo ka qenë paq e mrekullueshme sa pjesa e parë e ditëlindjes. Më thënë, kjo ishte ajo qershi ambitor. Ju nuk kishit një temë, nuk kishit të veshura më si perendesha Helene, dhe djemë nuk kishit më gjithë me të bardha që ditërisht. U lirit në kokë? Jo. Por? Por ishim të gjithë me të bardha. Edhe në varë, kishtë një tematikë? Jo, nuk ishte tematik, po ndodhi rastësia që gjithë ishim me të bardha në varë. Qëfar koincidencë, fatmirë për ty? Ishte shumë mirë. Edhe aty festuam pastaj, me qënë se kapiteni ishte shumë ahengji, e quaj da unë. Sepse na vuri muzikë, vizituam disa nga ishujt aty që mund vizitonim, ajsa ishte aksesueshme me varkën me vela, ishte një varkë me vela që shkon në drejtim verës. Eksperienca ishte fantastike. Festa, mund të themi, jo vazhdoj, po ne ishim aq të lodhur nga festa, po nuk po e ndjenim lodhjen për shkak të atmosferës që po na ndiqte gjatë gjithë kohës. Më pas, kur kemi zbritur nga varka, kemi thënë si do kthehemi në Tiranë. Dhe në fakt, kur bën festa të tilla në natyrë, me tematikë, ajo që të mbeten janë jo vetëm një shije arzakonshme dhe mirë për shkak të asaj që ka ndodhur, por edhe kujtime e foto shumë të bukura. Kujtime, foto, njerëzit... Se të ndihmojnë shumë. Po, njerëzit dhe mbasi kaloj 2-3 javë nga festa me...
Ore, po më duket sikur jam akoma në fest. Duke festuar. Dhe kjo është një gjë e mrekullueshme. Fatilda, unë uroj që të festosh çdo ditë jetës tënde. Faleminderit. Unë shpresoj dhe uroj që gjithë njerëzit brenda mundësive të veta dhe kreativitetit mendjes me gjërat vogla të mund ta bëjnë jetën më të lumtur, më të harreshme, më të bukur patjetër. Të falenderoj shumë që ishe sot në Vila 24 dhe shtëpia jon ka marrë një aromë të mirë. Unë nuk e di nëse arritën të piqen biskotat apo jo. Ida, nëse i kemi gati, le të shërbejmë edhe të ftuarës tonë një biskot, ndërkohë ne përshëndetemi këtu me të gjithë ju që na ndoqët. Faleminderit Ida. Duken të shkëlqyera, të lumshin duart. Takohemi nesër me të tjera surpriza. Miropafshim.